janë parë disa studime në raport me depresionin, në raport me vetvrasjen, dhe është parë që në vendet që kanë besim dhe praktikohet besimi, sidomos kur flasim për Islamin, fjala vetvrasje nuk ekziston. Dhe përqindja e vetvrasjeve është zero presje, një zero, pastaj një numër tjetër. Ndërkohë që mund të ketë në këto vende vdekje për shkak të urisë, siç ndodh në shumë vende të Afrikës, mund të ketë vdekje të mëdha masive për shkak të kolerës apo për shkak të luftrave. E megjithatë, domethënë koncepti i vetvrasjes nuk ekziston. Ndërkohë që një studim kur është parë kush janë njerëzit që më shumë shkojnë në vetvrasje, është parë që shkojnë ata cilët janë në mesatare dhe lartë, që do të thotë janë përmbush nevojës, se shumë për njerëz do të dikush shkon vetvrasje se ka borxhe, dikush shkon vetvrasje se s'ka çfarë të hajë. Këto janë raste shumë të ralla, por në përgjithësi në këto zgjidhje të rrezikshme shkojnë ata njerëz cilët i kanë përmbush nevojat e tyre dhe janë mbi mesatarën e jetesë. Shkaku, kush është motivi i të jetuarit? Çfarë motivon një njeri për të jetuar? Në momentin që e lidh veten me Zotin, në momentin që e lidh veten me botën tjetër, motivimi i tij është shumë lart. Për këtë arsye nuk e lën veten e tij në katrorin e përplasjeve dhe problemeve dhe shqetësimeve. Ngrihet lart. Momentin që e lidh veten e tij, pra e motivon jetën e tij me diçka në këtë botë, mund të jetë një vajzë, mund të jetë një post, mund të jetë famë, mund të jetë eps dhe kënaqësi, apo mund të jetë ndonjë pasuri apo diçka, dhe nuk e arrin, ose për ta arritur do të ketë përplasje më dha në jetë, kjo e çon në mendimet, kjo e çon stres, kjo e çon depresion, kjo mund ta çojë deri në vetvrasje. Momentin që e lidh veten e tij me Zotin, e rëndësishme me Zotin ta kemi mirë. E rëndësishme të jemi kënaqur me atë që Zoti ka caktuar. Fund fare unë nuk dal dot nga programimi që Zoti ka bërë për njeriu. Pra ne jemi të programuar. Dhe kjo botë është e programuar, dhe çdo gjë është e programuar për ti. Unë s'dal dot nga programimi. Atëherë kënaqur me atë që ka Zoti ka programuar. Do të thotë që pasaqen e shkurtë që mos më arrit. Dakor? Por ti thu me shpirt, radhitu billahi rabba, bil islami dina, muhammedin sallallahu alaihi wasallam, nebin rasulullah, çdo të thotë shqip. Jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim. Çdo të thotë jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim. Lavgoje, është ky që thuhet? Apo jam i kënaqur me kuptimin jam i dorëzuar përpara Zotit përballë çdo gjë që ai e ka shkruar si fatin tim. Normalisht duan bose bepe, duan bosh kaq, kjo është çështje tjetër. Pa jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim përballë çdo lloj situate me cilën ai më përball. Dhe për fatin që ai ka parashikuar dhe programuar për mua.